si pas asajt se e di unë, ju keni pas dëshirë që flasë për Usame ibn Zejt. Usame ibn Zejt ibn Harithe. Usame ibn Zejt është djali, Usame o djali Zejdit. Zejdi ka qenë, kështu më shqip të përkthej, i dhuruar të pejgamberit si bir shpirti. Zejdi, babë Usames. Prej i vogël, dhe më thonë nane vetë, e ka dërgu të pejgamberin që ta shërbejnë pejgamberin Islam, dhe i ka jetu me pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Pastaj Zejdi rritët martohet dhe Allahu Gjellëshanu ja dhuron një djalë me emrin Usame ibn Zejt. Mirë po sa i përket Usames dhe babës ti të kanë gjenë sahabe. Fjala sahabi, on shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ku një një rast pejgamberi Islam thotë, këto janë shokët e mi, a ata që do të vinë pas meje, janë vëllezërit e mi. Do me thonë, prapë se prapë edhe ne pse jemi me vite shumë larkë, jemi vëllezër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka punë më të madhe, se me i thonë dikujt vëlla. E tash, pse me kemi sahabe, për atë shkak se Allahu Gjellëshanu, i ka caktuar dhe i ka dallu njerëzit që do ta rrethojnë, që do ta ndihmojnë, që do t'ja zgjasin dorën pejgamberit alajhi wasallam. Dhe ndonjëherë njeriu thot kisha qenë unë këtu e të kisha qenë unë këtu e unë po thamë më mirë t'ja lëmë Allahut si e ka vendosë Allahu ku t'jemi ne se do shta të kishim qenë këtu s'kishim bazë gjo por shembol kisha qenë në filan luftën në luftën e Kosharës në Kosovë po do shta të kishim qenë kishim i këtë partë se nuk i dijet për atë shkak dhe më thamë Allahu atë që e ka caktu për ne, me atë duhet me punune, me atë duhet me mendu. Jo të kisha qenë unë para 100 vjetëve, ose të kisha qenë pas 200 vjetëve. Dhe me thonë, si cili, Allahu e ka para pa tjeton në vendin dhe kohën që Allahu e din se dhe tjetë më mirë për ne. Ta është dhe me thonë, jetë a janë, asë njëherë nuk është njësoj. Ndë njëherë është mirë, ndë njëherë është keqë. Do njëherë do kemi të gëzuar, do njëherë do kemi të dëshpruar, do njëherë do të kemi ma shumë pasuni, do njëherë do të kemi ma pak, do njëherë do të jemi mirë me shëndet, do njëherë do të sëmurim. Më dhënë kjo jetë. Asë një njëri nuk ka mundësi të kalon jetën pa i pas këta probleme. Edhe mos habiti një kërë shifë një njësë, shumë pasaniko, a i ka, mos temë të ne shtifthuat 100.000 gajle. A i veç kërë njësë me një e palit i duon një mujë. A, unë s'ka në rahat jam. E di që 200 dinar të gjepi, ka, një, asë në kështu, unë dhe s'ka në mundësi mu paksu. Dhe me thamë, se cili njeri e jeton jetën si pas asaj që është më mirë. Para qëka ka Allah në Kur'an, thot, inne hadhe l'Kur'an, jehdi lilleti hi akvëm, më të vërtit Kur'an, u i uzon njerës dhe dhe atë që është me e mirë, me e fort, me e bukur, me primare për njerëzin këtë bërë. Në më thonë, sahabët janë shok të pejgamberit sallallahu aleyhi sallam dhe thuët, djetartë kanë thonë që kanë qenë bi 100.000 sahabe. Kjo fshin bura apo gratë. Ta është nuk ka numër të sakt, ama bi 100.000, 100% ka qenë. Ta është a 110.000, a 120.000, a 150.000 dhe shumë një numër i vogël i sahabeve kanë vdekë në Mekë dhe në Medine. Shumica e sahabeve kanë vdekë jashtë vendit të tjere ku kanë njitë. Se duke bon luft për hirtë Allahot, duke bon da vetë, duke i thit njëzit në rrugën drejtë. Kemi për shemëll, kemi sahabët që kam vdek në Khorasan, kemi sahabët që kam vdek në Irak, kemi sahabët që kam vdek në Siri, kemi në Damaskë në atëherë shumë Sham, kemi sahabët që kam vdek në Palestinë, kemi sahabët që kam vdek në Egjipt e kështë më lafë. E mos lasim nga dishëllin Arabik. Pse? Se Allahot Dërshanu i ka përmenë sahabët dhe ka thamë, Muhammedun Rasulullah. Muhammed është i dërguar i Allahut. Walladhina ma'ahu, ata të cilët janë dhe jetojnë me pejgamberin Islam, ash-shiddaa'u 'alal kuffar, janë të rrept ndaj muslimanëve. Ruhama'u bainahum, ndërsa janë të mëshirshëm ndër me vete, tarahum ruk'an sujjada, dhe ti ata njerëz që shef duke rënë në ruku dhe në sejdë. Dhe duke kërku mirat nga Allah subhanahu wa ta'ala.
kush on sahabe, ai që ka jetu me pejgamberin sallam, kohën e pejgamberit sallam, që e ka pa pejgamberin alayhis salam, që ka ndejt me pejgamberin alayhis salam, po sa ka ndejt, edhe një minut kishte ndejt me sa on sahabe. Po unë lexova një pyetje, parashtrohet pyetja, po në çfse ka ndejt alayhis salam, po ka qenë qort, nuk ka pa on sahabe, edhe pse nuk e ka pa, po shkak se edhe kushti është me qenë musliman. Si ka pas njerëz që kanë ndek, apo s'kanë pranu islamit. Në më dhona dhe kanë qenë kundërshtart, jo se cili njeri që ka jetu në kohën e për islam o sahabe, jo. Pa tjetër, kushti i panu me qenë musliman, kushti i dito me pa për islam, me taku për nga mirin e selam, me ndetë me për nga islam, nuk është kush për shembull me transmitu hadithe për e për islam me qenë sahabe. Nuk është kush me luftu bashk me për islam me qenë sahabe. Se dhe sahabët kanë dëllim. Dikush është marrë me dituri, dikush është marrë me luft. Në më thonë, njerëzit nuk janë njësej. Ata që kanë qenë të dhënë pas dituris, ja u ka mundësu për nga mështëta, me pastaj edhe Ebu Bekri, Omejri, Uthmani, Aliu, kështë me ratë. Por shembull, kemi Ebu Hurejrën, radiallahu anhu, se e di une emrin e ka Abdurrahman ibn Dawz, radiallahu anhu, ka transmitu më shumë se 5000 hadithe nga pejgamberi sa. E dini pse? Se ka qenë shumë i dhënur pas kësaj pune. Atë shumë ka dashur merr diturisa që ka flet te dera, sikur del pejgamberi sa i parë ta takon dhe t'ia bën një pyetje, ta merr një përgjigje. Bile fukara ka qenë skamnor, saqë transmeton dhe thotë sikur ka dorë pejgamberi sa e ka pasur i ka lot fikt, duke ndejt pa gjumë, pa bukë. Vetëm se të ngarëthen dhe të mërë dituri. Mirë, po alhamdulillah, Ebu Hurejra transmiton bëj 5000 hadithën. Pas ta Hazreti Aisha, si sahabije, si nana e muslimanve, transmiton bëj 2000 hadithë. Mirë, po Hazreti Aisha hadithët i transmiton lidhe me regullat familjare, me problemet familjare, se si buri duhet të respekton gruan, se si grua duhet të respekton burin, se si cili me fëmijët, dhe më thonë, loj diturije që në nxirën në përmet haditheve që i kanë transmituar të Aisha. Pas ta e keni Abdullah ibn Abbasin, Abdullah ibn Omerin edhe Ebu Bekrin, të gjithë ta kanë transmituar hadithe. Mirë po, disa prej sahabeve, po shembull si Khalid ibn Walid. Allahu alem e ka një dy transmitime. O edhe Usama ibn Zejdi, thuhet që i ka dy transmitime hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të dashë vëllezër, sahabët janë të gjithë njësoj. Pastaj ata, si pas asaj, për shembull Ebu Bekri, ka qenë dasë i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur ka vdekë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata kanë biseduar se kush duhet me qenë halife. Disa kanë thonë, jo, ki duhet me qenë, disa kanë thonë, ai duhet me qenë, disa kanë thënë, Omer radiallahu anhu na ndejë dhe na mëzisë ka thonë, halife takon me qenë Ebu Bekri. Do të thonë, tash vlerat, mirë po, të gjithë sahabët janë të drejtë. Askush nuk mundet me akuzu në një sahabë me padrejtësi. Të gjithë sahabët janë të drejtë. Radiallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur me sahabët dhe sahabët janë të kënaqur me Allahun subhanahu wa taala. Domthon kjo qëllimi me kuptuar se të gjithë sahabët sa kanë qenë mbi 100.000, domethënë të gjithë kanë qenë të drejtë. E tash kanë dalluar vlera, për shembull Ebu Bekri, pas të kërë thonë Meri, pas të Uthmani, Aliju, e kështë më rafë. Mirë, po qëllimi është me i të regu disa informata në lidhe Musa me Ibn Zejd, ki ka lindë në Islam. Se ka pas sahabe që kanë lindë ende partë Islam, si Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, e kështë më rafë. Mirë, po, Musa me Ibn Zejd i ka lindë në vitin e 7 pas ardhës e pengamerë, Islam si pengamerë. Në Mekke. Ndërsa ka vdek se e kam në vitin 54 hijri. 54 hijret edhe 7 para hijretit se e vjen 61 vjet. Apo? Në me thonë 61 vjet ka jetu Usame ibn Zejd radiallahu anhu. O është një histori sa i përket Usame se ka qenë e ka dash shumë për nga me e sna. Transmetohet, thotë Usamja, me një
pre do me thonë nonën e djatë, thëtë kam bajt mu, nonën e majtë kam bajt Hasanin dhe Husejnin, një për të vetë. Do me thonë, pejgamberi me ka dasë Usamën shumë. Mirë po, transmeton Imam Bukhariu nga Urva ibn Zubejr, se thot një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka vjedh. Dhe e kanë ditë që tash kanë me dënu. Edhe janë të bu populli, kanë shku të Usame ibn Zejdi, i kanë thonë, a ka mundësi me shku, me ndërmjetësu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi i thonë që t'ja falë. Pse kanë shku të Usame, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ka do shumë Usame radiallahu anhu. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, dëgjeni më vëmendje, emma ba'd, fa innema ehlek en nas qablekum, thot, shumë njerës janë bo helad, janë shkatru para jush, ennehum kanu idha seraka fihimu sherifu të leku, sepse kur ka vjeth, i ngrituri, i njofshmi, i pasuri, i forti, e kanë lanë, ja kanë falë. Wa idha seraka minhum u daifu, e kamu alehi hadd, ndërsa kur ka vjeth, fukaraja, skamnori, i pa njofshmi, e kanë dënu. Walledhi nefsu Muhammedin bjedihi, pasha Allahun i cilë e ka shpirtin tim dorën e vetë. Law enne Fatima, me tjenë se dhe Fatimia, bintë Muhammedin sarakat, me tjenë se dhe Fatimia, bia Muhammedin islam kishte vjetë, le katatu jedeha, du t'ja kisha prej dorën. Tash, nuk o qëllim janë më spjegu dora si pritet kur pritet. A, dhe qka ten tjetër. Po du me të regu me këtë se edhe pse ka dash për nga mejës tamë shumë dhe samën, kur vjen në pyetje, drejtësia, nuk ka, je djali im, je vajza ime, e ti je vlo im. A i tjetëri nuk është i imi, edhe, bani qka të do një matë, ama këtë jo. Po a i me ka vjetë, a i ka vra, a i ka bani të keqë, ama i emja. Aha, du me thonë këtu dalona. E kështu populli shkatrohet. Nëse fillim ne, këtë ti falja si ki imja, edhe i forte, dy kushaj. Kusht jenë ka, po babën e ka, ku e di une, po shembol, generale ka. Aha, du me thonë, djeli generalit ban me vjetë. A, djeli e fukaras, si ti marrë edhe dinarë dhe dënenja. Du me thonë, djeli filanit, mundet me dal nga burgu, ose mundet hiqmës me himburgu. Pse qenë ka i njofshëm, a djali filanit, pse re burt për jetë shumë nuk ka problem, pse nuk o i njofshëm. Dhe më thonë, ki hadith, këtë enzirë drejtësien pa, të regonë se, për nga me e stamë, dhe pse ka qeni lidhur shumë për Usamën, dhe ka do shumë Usamën, kur ka ardhë në pyetje drejtësia, ka thonë, me qenë edhe vajzë e Muhammedit, alejhi selam, jek shë prej, ose jek shë këpun dorë. Dhe të shumë vëzën, pastaj historia tjetër. Për nga mejë e stëmë, para se me vdek, disa muaj, e cakton Usamën komandan. A Usamën janë këtë kohë i ka pa 17 vjetë. 17 e disa muaj. E cakton komandan prej Medine të odheq ushtrien me kundur ushtrisë Romake. Ka Shami ato kanë gjenë, pak më larkë se Shami. Mirë po, nisët Usamën, arin një 10 km larkë Medines dhe e kupton se pejgamberi ka vdek dhe ndalet. E pasi që vdes pejgamberi, ata të bonë sahabët dhe caktojnë Ebu Bekrin khalife. Edhe pas taj ndërhin disa për njerëzive dhe thonë që Usamja djali i ri e ka caktu pejgamberi komandant, bërë po në mund mi tash me ndru, nuk ka problem. Atër ka ndërhin Ebu Bekri, radiallahu anhu, ka thonë, pasha Allahun, atë që e ka caktu për në mështam, nuk e ndrëhe së njerë. Edhe e ka udheq komandin, Usami, radiallahu anhu, i cili ka pas 17 vjetë ose 18 vjetë. Mirë po, qëfar dobi e kemi nga kjo 18 vjetë? Mere një djallë 3-ën e 18 vjetë. Mere, tash, nuk mund me në të krahësove me sahabët. Po edhe me tabinët, po edhe
Mirë po, ne, kur I kemi 18 vjetë, qka bëjmë, qka mendojmë? Shumica e trive tonë mendojnë si të dëfrejhen, si të knasën, ase kemi ko, ase kemi ko. Du më thonë tash, me folë drejtë, shkollimi o problem. Edukata është problem. Organizimi trive tonë o problem. Plot rrethana shkatruese që kemi pas plus tash lloj-lloj kanali televiziv. Kto rrjeti social nëpërmjet telefonit ose mobilit. Laptopi, iPad-i, iPad-i, ku e di, çka s'ka. Kto ket kontribojnë në shumicën e rasteve për shkatrimin e njeriu se sa për t'i dhonë dituri ma shumë. Sepse, tash me fur drejt ka ardhë punat që kur t'inshti t'i lezosh Facebook 80% informateve nuk janë reali. E ti tash du t'me nisë me lezu, me nxerë njerë ato që janë rejnë e gabime, pas të qka t'ke, do shta tamam. Tamam mire se ima në Bukhariju du t'me bo, du t'me mësut 200.000 hadithe daif, që janë daif e pas të ato që jesin janë sahih. Ama mund me bo në këtë. Nuk mund me bo se Ne, për shemë, 7-8 orë ditë rrimë në televizion edhe në mobil. Unë jam duke folë për të gjithë, se jam t'i këtë asu t'a shë unë, edhe unë jam ajë. Që e marë telefonin edhe në dëngje. Edhe filloj me bo, kur e shoh, telefonin dorë. Atë shumë që jemi t'lidhur për këtë. Para me ndoje me qenë t'lidhur për Kur'anin, edhe me qenë t'lidhur për historinë e sahabeve, se jemi të lidhër për mobilin. Prajmë 15 vjetë, 16, 17, 18. Me haru Kur'anin edhe me haru telefonin të shpia. Me haru Kur'anin, se dojma e matë gjep, kur ke kohë le zonë nga pak, e ke haru të shpia, nuk shkon me marë. A me haru telefonin edhe 100 km me qenë pyjt i kthejesh. Pse? Se cili prysh mundet me edhon përgjigjen vetë. Të ndërë që vëzër, në më dhonë Usamia 17-18 vetë, mirë po ka dhëheqë ushtrinë. Sultan Muhammed El Fatih, 23 vjetë, 24 vjetë, e ka shliru Stambodë, Konstantinopolë. E shumë njerëzi, mrenda fejës tonë, mrenda muslimanve, kemi pasë që kanë qenë djentëri, mirë po kanë kontribu edhe për fejë, kanë kontribua edhe për komp, kanë kontribua edhe për familje, edhe sot e kse dite në lavdrojme dhe mburime ma ta. Andoshtë e kemi njerës që jo 17, 37 vjetë i kanë, 47 vjetë i kanë, edhe 50 vjetë i kanë, ne nuk mundimi të mburime ma ta, asë në aspektin fetar, asë në aspektin komptar, asë në aspektin familial. Inshallah Allah në uzan edhe në banë më të mirë se sa që jemi. Pasit që ka vdek për nga meri sallallahu aleyhi sallam Usamia është dërgu do më thonë disa luftra tjera në disa vende mirë pa i kohë në fundit ka jetu në Damask dhe unë këtu i kam nënvizu hadithet që i transmitonaj Njerin hadithet të rësmeton Bukhariju, du me thonë nëzjerë Bukhariju, nga Usame ibn Zejt, radhjallahu anhu, thot, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ma të rektu ba'di fitne tun e dhar ale rëgjal minë nisa. Nuk kam lonë fitne më të madhe për burat, se sa femra gruaja. Gruaja, du me thonë, o fitne për burat. Shtu ka thonë për nësëlam, dhe dita, Transmeton ima muslimi, thot nga Usame ibn Zejt, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, la jeri thul muslim el kafire, muslimani, nuk e trashegon jo muslimanin, edhe kundu, la jeri thul kafire el muslim, edhe jo muslimani nuk e trashegon muslimanin. Du më thonë pasurin. Pasuria, ka, për pala ka ndohë, ta shtenen, kjo është e paqartë, për shimë dhe baba, musliman, djali e musliman. Ose djali e ka pranu islamin, ama baba, sa musliman. E kështu me rafë. Ose
baba ka vdek i ka lanë dy djemë. E tash ato djemë shtohën e, du me thonë, mundën me qenë, në ato koha, ka ndohë, du me thonë, dikush, pa dhe tash, pse të ne nuk ka kështo, në botë ka. Ne kemi mbrenda botës shqiptare, kemi kur prindi nuk e lejon, për shembull, vajzën e vet të falet. Kur prindi nuk e lejon djalin e vet të falet. Tash kjo nuk ka të bëjë me këtë, mirë po kemi, edhe ne ballafaqohemi me këto probleme. Edhe në kohët e kaluara ka pas, kur prindi ka qenë për shembull tjetër fej, ndërsa fëmijët tjetër fej. Ju e keni ndëgju atë problemin dhe luftën që ka ndonë dhe me të Aliut dhe Muavijut radiallahu anhu, dhe Usamja ka jetu në atë kohë, mirë po Usamja është largu, ka abstenu nga ai problem. Nuk ka anu asë ka Aliut, asë ka Muavijut. Ka thonë, mu mësëm gucni, nuk kam dhe një mendim, nuk kam dhe një mendim të keq, mirë po, unë po du mu largu nga kjo fitne. Pastaj është këthi në Medine dhe ka vdek në vendin e quajtur Gjurf. I ka pas 6 km ose 7 km larg nga xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj e kanë marrë dhe e kanë varrosur në varrezat Beqi në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në ato varrezo Aisha radhiyallahu anha, e para është për shembull Uthmani radhiyallahu anhu, është Usamja kështu më radh. Ndërsa në varrezat e Uhudit o Hamza radiallahu anhu, ata vareza tjera, o Musab ibn Umeri, Enes ibn Nadar, e shumë sahabe tjera. Në me thonë, kjo është ajo, ju të regova shkurtimisht disa pika, dhe që e pas të arsishme, më të dobishme në lidhje me historinë, dhe pse Usamja radiallahu anhu, e ko historinë shumë ma të gjërë, që sa që di une me thonë, mirë po, qëllimi jo nuk është të të regim të është atë historinë e thellë, por disa dobi nga ajo që duhet me edhe unë e poshtë arsishme me i thonë parimsh. Isha Allah, isha në na mundësën, vile pak të i përndjojmë Usamës dhe sahabëve tjerë që kanë jetu dhe ka kontribu për fejnë islamë që sot e kse dite është dhe do tjetë deri në ditën e gjikimit, sa do që botë organizohet të shkatronë muslimon të vrete ti lërë pa buke, pa ujë, Allah dhe shumë ka përmëtu që kjo botë do të ketë musliman dhejri në ditën e të kemë. Falemi dhejri. Nëse keni do një pyjtje, urdo. Zë, kemi do pyjtje këto që ka parashtru gjemati? Ispa, unë me parashtru dhe kështu dirak. Në lidhe me temë. A ka mund si pak espresso, suna? Ka përshëndes sunën, pas ka mejra. Urdo. Qire, këto pyjtje tash nuk i dhijo me. Pa. Nëse ka ndo një pyetje që ndoshta nuk kam ndo një ditori rreth asaj, famë une, më falni, por ka tjetër herë. Nëse ndo një pyetje, por atë pyetje kam përgjigje të mirë, dhe me ditori atër, po, ja për përgjigje. A pajtojmë i shto? E dy më zdanë, më shto dhe një alemi ma, full të zimë. Ma, normale. Pyetja e parë, cili është dispozita e atij i cili e kundërshton shëriatin, apo thot ai që vjedh nuk i pritet dora? Kjo më selerant, kjo në vëllë. Shive, do më thamë, shëriati është atë Allahu që e ka caktu si dispozit në Kur'an, dhe pastaj për e mështame ka, i ka sjaru dispozitat në përmet hadithit për nga mejës e Allahu së tëmë. Do më thamë, tash, kur themi fjale shëriat, njerëzit në botë, jo që nuk i kuptojnë, pa ato dun e problematizojnë vetë, edhe veç me disi me bom i shajt muslimat. Unë do t'ja të tregoj një që lexova një thonjë të një dietarit arab saudian, tha kështu, nëse një grua me shami ka vjedh, për shembull, ka vjedh, pse ka shamine, nuk do më thonë që në xhenet ka me shku. Edhe unë pëse kam mjekër, edhe ne pëse falmi, nuk dhe me thonë që direkt në gjenet. Edhe që falet, gabimtare po. Gabimtare mëj mirë ishte që pëndohet. Dhe me thonë, jeta nuk ka një afe, dhe afe, një muj. Jeta e gjatë, deri sa të vdesim, ne duhet me jetu me regula të fejs islamit. Thot,
musliman thonë duhet me dënu për atë shkak se ka vjedh e këto liberalet dhe demokratët jo thonë me dënu, po duhet me endalu hijabin. E qka ka lidhe hijabin me dvjedhë më tash? Ama ata është rizën rastin, por që ima lajo ka vjedh, ose një deliri me mjekër ka vjedh, edhe tash thonë duhet me dënu. Ani pse ka mjekër o s'ka mjekër? Ata thonë ja, duhet me ja hek, mjekrat trive kitve. Po qka ka lidhe me mjekrat tash me dvjedhë më tash? A e dita, thot, a i djali ri që ka hinë gjami e ka bo një problem, edhe nësi muslima thonë, du të me dënu. E këto liberalet dhe demokratet e menqër thonë, jo, du të mi mbilë gjamiat. A e kuptut? A jo. Dhe me thonë, ku e qenë punën? Po që ka ko lidhe shtë, pse me mbilë gjami? Në një njërë, ka hinë ka bo një problem. E për shembol, a i që ka bo problem në universitet, a du të me mbilë universitetin a? Po që kështu i vjen, nëse shkojmë si pas së logike, aji që është rejnë parlament, duhet parlamentin me mbilë. Një poni, duhet parlament mësë me pasë edhe në Polonije, janë di në Venezuela, janë disa, se këtu rralë herë në herë të ne ka ndodhë. Amo në vendet tjera, për ditë rejnë. Jo, une si bisejt po e thamë, që ndë njëherë, ta është njerëzit flasin, shëriat jo, diçka regula, dispozita, për një jetë më të mirë në këtë botë. Shëriati, Kur'an, jo në kretë shëriat. Në Kur'an ka regula, ka dispozita. Si duhet me jetu, si duhet me martu, si duhet me eduku fëmijët, si duhet shpërblehet njeri ju, si duhet dënohet njeri ju. Si kur në këtë shtetet, a ka ligje dispozita. Kushtetut a janë Maqedonia, ka dallim për asoj Japoni, po. Po, e me njerës ne. Pse ato ndryshen e ndryshen? Po se njeri kër e banë kushtetutën mundët me qëllu dhe mundët me gabu. Kushtetutën në Amerikë, kushtetutën në Gjermanië e Fransë, dhe me thonë kemi shtete presidenciali, shtete parlamentare, shtete, kujtjune, shtete komuniste, shtete... Loj, loj, kretë këto kanë bëjnë me dispozita. E muslimante kanë si dispozit, si kushtetutë shëriatin Allah subhanahu. Mirë po të ne nuk funksionon. Ska, të ne s'ka shëriat. Dhe ne... Ta shpunojmë si pas kushtetutës e Republikës e Maqedonisë, ku kri puna, një plus, një bëjnë dikë. Mirë po, nëse më bënë pyetje ti mu, aj që vjetë, aj prejet dola, i prejet dola nëse ka shëriat atje ku ka, për shenë në Saudi. Në Arabinë Saudite, ka shëriat, ta është dikush kundështon, thot, ja, bë nuk ka. Ta është ne e dim që ka shëriat, ta është, a funksionon për të gjithë njësoj. A i dalën njëzit e diçka tjetër. Ne mund me bisedu për atë qështi. Mirë pa, ka shëriat, ka shëriat. Ama të ne, qka ka të boje kjo përshimu si tem të ne me kundështu ose mës me kundështu? Ne duhet me trukë hakun. Si jo, në Kur'an dhe në sunet, për nga mire së nëmë thot, po të kishë vjedhë bia ime, Fatimia e kësha prej dorën. Mirë pa e vjedhë me ovdhe zë, ka dalim. Kur prejhet dora? Nuk prejtë dola me t'i morë 100 euro në gjekë. A i këpëtohet, përshemë në gjaliri, e ka marë rogën 2-3 euro, në bërë mangup hecë. O në ti nga aldi, a bërë, shka me edhja 500 euro. E do e me vedhë, ti vedhë, dhe vëllë, pëse më është mangup? Në s'kam parë ti. Nuk prejtë dola, pëse e ki marë parë. Të di, përshemë në ka ligje, du t'mi vëndu në shpinë, në të sefin, ma të dukmet, ma të numrat, e, ato Amerikanë të Hollywoodi, 100 milion firme i kanë bërë se si mi i vedhë parët. Si mi i rujtë kanë tjetër dhe hajdutat, janë në loma profesional të i vedhën. E, atëherë prejtë dora, nëse ti në shpit dikush të qelat, e organizon, e, jo, përshemë, nu, thëtë, të ka sa, të e, kjo marë 200 dinoj, dalu, dorën, la. Ama, Allah, dhe shanu, këtë punën e prej rëzdojit ka vërtetu në Kur'an e për e mësëm ka vërtetu në hadif. E tash ne pse me e kundërshtu? Ne mund me të regu si bisejt, si e vërtet, që o pjesë e shëriatit. Ama nuk ko lidhe kjo me të ne ko lidhje tjera. Kjo e vedhë, hinë borë, ku e di unë, i kadija gjikatë, si këtu dërë, thot, 2 godini, 5 godini, 10 godini, si t'je shi fort, denë për bujin, ka që denë, si t'je shi dopt, për hajnë t'koft. Nëse duhet 6 muaj, shkon 6 vjet aty. A jam i qartë, do të thonë nuk ka nevojë, do të thonë ajo hak
Edhe ai që kundërshton e ka kundërshtuar një pjesë të dispozitave të në Kur'an dhe në Sunet. Do të thonë unë nuk pajtona me njerëzit edhe pse nuk kam dëgjuar se ka kundërshtuar dikush, mirë po hajni inshallah. Nëse ka kundërshtuar dikush e ka mendimin e vet, mirë po nuk ka, nuk është në rregull. Kumdo. Hoxha, në fe kur vet, cila dorë duhet prejt në cilin? Unë mendoj se kjo temë shumë e thellë, edhe ne sipërfaqësisht do të më ditë se ma thellësisht s'kena nevoj pëse me ditë, se të ne nuk funksionon kjo. Ne kena regula tjera, më kuptoni. Ta është me zvere puna që ne bisedojmë për tema, nuk janë abstrakte këto, që këto egzistojnë, mirë po për të ne, për njëma tema abstrakte. A jam i qarte? Pse, nuk ka nevoj, ti si djaliri, nuk ka nevoj me ditë këtë punë, ose mira, për shembull, e ditë, që kjo pjesë e shëriatë, duke një puna. Ta sila, si pas asaj që ka dhia, ai gjikatë si ka me pa të arsishme se si do të vendosë. Pyetja e dytë, kush është më rëndësi, puna apo namazi? Vallajve, shivonë me një vend e kam thonë, ato njerëzit kam thonë edhe namazi o farës edhe puna o farës. Kjo gabim. Se me qenë që edhe puna o farës, atëherë më që dhe një ditëshin me vesë janë punë. Ato kënë gjenem ka me shkë. Ato që janë të imani ndima sociale. Po dojmë nëse, shkojmë me këtë logikë, dhe më thonë edhe namazi farës edhe puna farës. E ta shpejna namazin e po e baj punën. Po e që ti jenë punë, punë si që jam punë? Ku me punu? A, farëzan, shatin. A, edhe veç din me punu të tonë. Po që me punu? Po thek vetura, bandi qka. Dhe më thonë puna, a, obligim për nevojat e njerëzve. Për shembol, aj që e ka babën mbret. A du të me punu, a s'du të me punu? Po s'do të me punu, pëse me punu, këtë mirë ati ka. E tash, për ato, a farsa, së farsa. Aj që ka mundësi, ja ka lanë, babeve të rashë kemi, ku e di une, 2 milion, 5 milion, 10 milion dolar, edhe veç rri. Veç banë plan ku t'i argjoj. Këtë jaf të kjo, jo në arsh me Dubai, masë në Berlin, Hong Kong, Frankfurt, New York. Bolivia tje pak shkon atje shef droga si shkon jo që a i punon me këtë pun, po ta përtetoje që e kësu në Bolivijin këtë e kam falë si në a e kuptoni tash, do me thonë namazin o obligim do me thonë muslimani i ka 5 kushte obligim thotë në me islam feja islam e ndërtohet bi 5 kushte shahadeti, namazi dhanja e zekatit, agjerimi i Ramazanit dhe shkuarja në haqsh. A përmendet dikun punë këto? Nuk përmendet punë asë. Ama puna, oj, pa tjetër suajshme për me jetu. Puna, punove ose s'punove në këtë bojë e mahiretin. Sa ma shumë punon këtë botë, ma shumë ke. Sa ma shumë flejnë këtë botë, ma pak ke. Nëmë të forë parat fukaratë. Se pa të zenginat, veç me telefon parë t'je bëjtë. Pa Allah ja ka mundësune, si jemi kundrasat. Se bota për t'egzistu, du të me pasë edhe pasanika edhe fukara. Për me qenë dikush pasanik, si vërtetohet që o pasanika, na fakë në fukarat. Për me qenë edhe në pasanika, a miret vesh, kësa pasanik, kësë miret vesh, se ketë kina. Për me qenë drejtor dikush, qka du të me pasë punëtor? Po mësë me pasë punëtor, a i thua dikuj drejtor? Jo, se cëllën ka me drejtuaj. Se di se jam i qartë, dhe me thonë, Allahu dhe shanë namazin e ka po obligim fetar, ndërsa puna është obligim, sa kërkohet prej nesh. Dhe me thonë, kur e kam po tjetër me punu, kam e dole me punu. Shembol, të ne obligim, po, dilën së punohet. Pse se e ka po atarësish me shtetë, pushim, u fli puna. Ama namazin nuk ka dilë e hanë e matë e mërkur, i se murë. Bjen shi, nuk bjen shi, ka ra borë, s'ka ra borë, ja. Ka regula, edhe luft në bazë nuk linjët. Se di e po të Facebook ato Maliziant, ushtria Malizis, Euronsi, se si e falqim namazin, i thonë Salatul Khauf, namazi i frigës. Kur jenë luft, safi i parë falit, i dit i rrën. Pastaj, safi i dit falit, i pari i mbrakë. Në më thonë, jam disa regula dhe dispozita në shëriatin Allah subhanu ta'ala që nëse ne mundohemi mi ik dhe mi kapak qefin, mi abo vendet, mi ndryshu atër, e kemi gabu krejt.
Pyetja më rrallë, pse po vriten dhe po rrahen të rinjët shqiptar? Tutë ne. Vallahi, sa i përket të rinjëve tanë, nuk do me thonë kjo se ata që janë mafetarë nuk rrihen dhe nuk vriten, ata që kanë iman nuk rrihen dhe nuk vriten, mirë po kjo mas shumë të ndodhë të ata që nuk kanë lidhet ngusht me Zotin. Së di sa jam i qartë. Në më thonë se njeriu më arrit në të dereze, në të shkallë me vradika, o shumë punë që si di me e para mendu, me e mendu, së ma më meja që të njoni mendon me vra njërë. A mundet me ndodhë rastësisht, mundet me ndodhë rastësisht. Mirë po, pëse me ndodhë? Pëse shëcnia e keqe, rrethi i keqë, mos njohja Allahut, mos respektin dhe i prinderve, mësim jo, shkollë jo. Në më dhonë, këtë rrethana të lojlojshme, në sjelin dhe një të vrasja, dhe shumë lloj-lloj probleme. Tra për shembull ty djali i thotë, "O bab, shkova në xhami, ku vere hundën në." Se ta shkon në xhami, që shkon ku e di. Tani në podje do valla më rehan. As ja strepa di ama. A, o ju ka rreti kush ju pa nevojë hiç. Për çe? Ndalo pse më duket se he shumë edhe po pse më po çe më i bukur se unë. Unë s'jam i bukur edhe unë di ta thej hundën. Bon sigurisht. Do me thonë këto janë rrethana, plus fukaralloki, problemet e mdojan të gjitha aspektet dhe që ndodhin, politike, sociale, sportive, për shemë të farë politike në sport, të ne. Ne shqiptarë gjuna, ushtranë karate, pishkupi së ndemë. Së sos një nuk të mërë. Ty mund është me 20 vetë me rejë, si Jackie Chan-i me kje, ose Tony Jaa. E keni po Tony Jaa, filmin Tony Jaa, me atë telefon, në shumë interesant. A i tajlandes, po, tajlandes. Në beti, vëllë. Tajlandes, në nësa. Ama ti mundesh, qish dush mundesh mi bon këtu asgan, ama pa di ava. Në më thonë aspektin sportiv diskriminum në shqiptar, në aspektin politik diskriminum, në aspektin fetar diskriminum, në aspektin social diskriminum, në aspektin rasimor diskriminum. Po staj neve në thonë, a, ju shqiptart, ju... terorista, more në bollë lokumina, loqina, kundra se sa problemet i kena, edhe prapsave. Kush në mba neve? E gjeni po në alis, kush në mba këtë popull turt, feja? Vallaj, veç feja, veç edukata familjare, edukata prindrore dhe edukata që e marim në përvejt hëzalarëve, gjamijave, e mba këtë popull. Vëzhe. Pyetja më radhë, sa është mëkat me ngrej bari? Marion. Kanabis. A? Kanabis një. Valoj, Marion, lloj drogës. Lloj drogës, unë jam, kam lezu për këtë qështje, kanë bo halam. Gjithar dhe pse nuk ka drogë, shenë si kokaini dhe heroini. Mirë po, ati fillon, sigur ati kanë thonë, ja Resulullah, me bure, me pira ki, për neve haram, a me pakve, si ki espresso, ka thonë pak dhe, ose shumë haram. Pse, sa so s'njoni, nuk e merë me pi rakime me bure, me shi, kata kata. Kur ti bëjsh 16 vete, provon njerë. Shemë dhe provon vodkën, ahova. Mose e të epë një tjetër, ma. Kur ti bëjsh 18 vete, janë njës 3. 20 vete, një shishe. Kur ti bëjsh 25, pak ma zganë me mish. Po vini një bure, edhe pastaj, edhe pas e kështu dëme, edhe se i përket soj pune e lojeve të drogës. Asë nga nuk pimi njerë kokain, ku e në sëllome me e forë, se di sëllome me kokain, heroina. Dhe thonë, më, se ati aloski, ato mangupat e kësaj, dhe thonë, ati alo i rije. Ti njerë janë njësë, si thonë ti barja, ta njerë bari. Unë si ti që farloj bari, ba... Bari ma gazi babës bari, ma frenu dhe... Dhe më thonë, gadal-gadale njës, e pas të kur ta shofsh... Tu marrë në përmet injekcionit lojtë të drogave. A ta njerës, dhejma shkatrumja. E për nga mire së nam, ka thonë, la dararele, wa la dirar. Mos i bon keqë vetës, as kuj tjetër.
Edhe për shembull sipas shariatit saudi, ata që e shesin drogën, vriten. Ju prehet koka. Është diku sa ajo terrorist ekstremista. Terrorist ekstremista, po ai për shembull ishte 10 kg droge në Albon 10.000 vet. Edhe ato e kanë bën alergji tash. Me drogë vret 100 vet, me kallash i vret 100 vet. E kitë që e vret, në Saudi, po shemull, pritët, i vritët. Pa dhe drogën e se e shetë, vritët ose, ose i pritët koka. Ama të ne, prapë se prapë, janë ligje tjera. Shemull e të ne, janë rritë ligje shumë të repta në përpunën e drogës. A pajtomi këtë që shetë. Më thonë edhe shteti, edhe tasha, a mundet me pas dikush që banë, se sa dhe nëherë ka pas njerëz, ka pas njerëz munafika, diftirësha, edhe ta shkodhe do t'ketë. Mirë po, në shumisëm duhet dhonë edhe shteti këtu e lufton punën e drogës. Une e mësej vetën dhe juve të gjithve, por e të gjithë njerëzit që do më gjenë që ma larkë drogave dhe lojeve të drogave, se asë këtu s'ja ka po hajri. Edhe ta dini që ata që e punojnë drogën, ata janë bosë, ata nuk e pinë vetë. Fëmijët e tyre nuk e pinë. Fëmijët e tyre janë në përshkollat më të njohshme në botë. Ama ja u shesin fukarave, ose ja apin papare, diri sa të shtim, që të kenë nevoje dhe për droge, pastaj, qka bajnë ato? Kret shpijen e shet, nga dhe, një ditë televizori, një ditë telefon, një ditë astave, një ditë me nonën problem, vjetë nonës, qantën, del jashtë, kur i hargjohen të shpija, del jashtë. Të i hezë rukë tonë, del para, si vjetë pare, të zen, e re, tre, e vret, dvret, dhe më thonë, edhe kjo, themi të e pala, pëse tritë tonë kam problem, edhe kjo ndër probleme më të mdoja, droga edhe kamata, dhonje e marjes kamatës, edhe ja gjithon 10.000 euro, ja lip 15.000, ja gjithon 100 që ja lip një lopë, ku ka kështu? Shkjon kamata, në bankë, shkjon e merë 100, mështë du të me e këthi një dere, a i për një menë fillim duket mirë, 10.000 euro i këmore në amdurila, 30.000 du është buta me këthi, ishtë më zikë Pyetja më rrap, pse do haxhallar bëhen të mirë me jo musliman e të vrasht me neve, me mjekër? Nuk, shive, ne këtu jetojmë me musliman dhe jo musliman. Ne duhet me qenë të drejt edhe me musliman të edhe musliman. Duhet mu respektu edhe me musliman të edhe musliman. Këtu Allah e ka, sa këtu ne të jetojmë. Në Maqedoni ne jetojmë me shqiptar, musliman, mirë po jetojmë edhe me Maqedon ortodoks. Mirë po, nuk është mirë, por shemë me mi dalu njërë. Shqiptare, e di, mira, ha, e, shideki, a kursi e ti, ka i sive, brateve, ka për qabë, a më tash, ti politike, edhe këti i ban, edhe ati, jo, duhet me tjenë sinqert, duhet me tjenë njerëzit mirë, të edukua, që mësë mi ban, më në fiklok, diftirësi, edhe nuk ban me pas mendim negativ për askëm, për atë qka është mirë me mendu mirë, Hosë në dhanë edhe su o dhanë. Ka me mendu mirë edhe me mendu keqë. E ti kur të filloj shpit e shpija, ka me shpun për shemblë, ka mu taku me sunën. A me sunën njëri keqë, a? Për shemblë sunën të. Edhe ti tash matë mendim edhe shetoni, dhe jo i keqë, po duplo i keqë, a? Opa. Kur të mri unë tash o sunën e në veqë, më re. A më nëse ja nisi me mendu mirë, valave sunën, se këm pa më gjali mirë. Kam të gjullë që në gjali mirë, E kuptoni dhe me thonë, tash, ato njerëz në ta gjallarë që i folin kundra musliman, vetë mira, e keqë e vetë vetës. Se një ditë ka me vdej, ka me dalë para zotë, bërë Allah, ka me korit edhe në këtë bërë. Në nuk duhet më bërë zgana, nuk duhet me te prua, më duhet me full hakën. Atë që duhet me thonë, edhe e ka kohën e vetë, duhet me thonë. Mirë pa nuk banë me te prua dhe nuk banë me gabu, dhe me thonë, si pas vendit edhe kumendit. Jënë do kinëse frajera që në përqeshin neve fetarve. Qëka jënë? Kise frajera, kise... A, do me thonë tipa kështu që e bëjnë. Që në përqeshin neve fetarve. Ja, shive. Nuk banë me, do me thonë... E billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzion, ama Allahun, pejgamberin, edhe ajetet e Allahut kene qenë duke luajtur? Dhe Allah o thotë pasë të këtë këfër të mba dhe imani këmë, vetëm se ju keni dal nga feja pasë që këtë jeni muslima.
këta që janë mangupa, këta që po thonë ju frajera, edhe unë e di këtë fjallë që thot, frajeri thonë një djallit që nuk ka lidhja as me kamp, as me fej, as me familje, ati i thonë a frajerne. E nuk ka frajer pësi ka farmerka. A pësi e ka ka ishin, për shembo, 500 dinar, a pësi i ka sizat 100 dinar, ka frajer. Frajer a pësi e banë mangupa. E dikur e heqë, aaa. Kur ta shof njëzër e ka rrejt dikush. Prap smervesht. Prap banë frajer, ti. Frajer am un aspekt negativ. Jo, banë frajer. A të regionit, e kam të gjuhë njërë më dhe feridin. U me e të janë, popullën duhet me qenë frajer, ama disi frajer. Mu që u me folë sa bajnë, edhe me shku me punu. Edhe ku të vishë që shpia, lam me qenë. Me fitu parën me gjërës, edhe kjo frajer. Amo kjo frajer, në aspektin pozitiv. A i tjetëri që i shonë trit, pse falën, që i shonë trejat, pse shkollohën, që i shonë vajzat, pse janë me shamia, a i valla nuk o frajer. Manja men, që të njerës kanë me dështu në këtë botë. Ishan Allah dhe ishan ju zënë. Se nëse musliman asë një herë nuk gudzim me mendu keqë. E lusim Allah dhe ju zënë ata edhe nebe. Vëzëm. A janë pajtu Aliju radiallahu anhu me Muavijen? Po, janë pajtu Aliju me Muavijen dhe me thamë. Kanë formu një këshill gjikues edhe janë marrë veshtë. Dhe luftën e kanë darë. Aliju është këthi në Irak, ndërsa Muavija është këthi në Damask, pastaj Alijës i bëjnë atëndat Khawarijët, ata që nuk janë pajtu me marveshë ndër me Alijut dhe Muavijut, atëherë 12,000 vetë janë dalë nga ushtria Alijut dhe i bëjnë atëndat sa hi njerë në gjami me emnin Abdurrahman ibn Muljim edhe e vret e shpon me thik Alijut radiallahu anhu dhe pastaj pas kësaj edhe vdes. Edhe prej asaj dite kanë dalë Khawarijët, ko pas kohë janë humë. Pytja me rrasë si e ka halën në ahiret, aj person që e shanë Allah? Valaj, aj që e shanë Allah, aj s'ka vend në ahiret për ata, aj në gjennem. Unë e postova një, se di se e këni po, një fjallë qëkurt. Thashe aj pasi që ka hinë zjarëmi në gjennemit, pasi që ka hinë zjarëmi në gjennemit, i ka kërku shokët e vetë, e kure ka po që sënë po i gjenë. Pse se shokët e ti, pas dhejkës e ti, jenë bëndu. Edhe ka një gjëllet. Allah, e shonë Allahën, përsi ka bo Allah të keqë. Allah në shonë se dujsh për shonë, kur gjansin i me. A më hiqë absolutisht Allah, kur gjansin i me. Edhe për nga me shonë me shonë, kur gjansin i me. Edhe Kur'anin me shonë, kur gjansin i me. Pa dhe muslimant, mu ullë, për dit, me emën e me emën. Më falëni, nanën ti, babën ti, nanën ti, babën. Në, 2 miljard musliman. Kur gjansin në banë, hiqë. Edhe me navra krejtëve, prap kur gjansën në banë, se një ditë kina me vdekë, ne edhe njëri nuk vdes, pse ti do dhe unë do, pse Allah i ka shkrujt. Shkatje dhe sebebe dhe në këndryshme. Dhe me thonë, pse e shanë Allahun, Allah nuk humbë, ki humbë. Pse nuk falësh, Allah humbë, a unë humbi. Pse s'punoj, kush humbë? Allah a unë humbi. Jo, unë humbi. Dhe me thonë, qka ti bëjmë mirë, i bëjmë vetës mirë. Qka të bëjmë keqë, i kemi bëjmë vetës keqë. Nëse ka pyetje tjetër. Sa se vape ka personi që bën dhikr? A më valet prej dhikrit. Dhikri maj vdefshëm dhe maj mirë, dhikri i mëngjesit dhe i mbrëmjes. Ne mendoj që është mirë me e bon, ko pas kohë, nëse kemi mundësinë me e bon për dit, është mirë dhikri në mëngjesit dhe kombio mbrëmjes, a me thonë fjallin 70 herë dhe 100 herë, estagfirullah. I kanë thonë për Islam, ja Rasulullah, a edhe ti thua estagfirullah, thot, e fela e kune, abdën shikuna, pse mos kemë rok, falëndërues. Do me thamë, dhikri, përmendja Allah, subhanu ta'ala, është ibadet i mirë që mund mi shumë lehtë me. Pyqe me rratë, qëfar komenti keni rrët Facebookit? La Facebook jo, medium të them social, që om shumë i fort, është njerëzit janë të lidhë, ngusht madhë, aspekti psikik, ku do që shkam di, si që është pijumit, edhe qarapin e majt e vesh njanin tjetrin, edhe e vesh qarapin edhe pak Facebook të asë në qka ka të rej. Me pas mundësi, ato NFL-et edhe Facebook, e tjetrin edhe... Du me dhe, ka të shkoj njëzit, janë sëmur, kjo smundje interesant, vallaj, shumë smundje e keqe. Hip në autobus, këtë me mobila. Në kërë, këtë me mobila, edhe shoferi, edhe në aeroplane, piloti, edhe
se dje e ka të lihu me hi, a ka rjetë. Se edhe, apo pilota e qanë vetej, e dirigon prej poshtë. Ama këtë jetër e pas taj gini po, në për ato në goglek, nëse hinë i shef, ndeshtet më ndloja që ndodhen. Se se habit, e në pak viper, si ja i mirë, si ja i mirë, këtë shof, oh. Nër autobus, nër vaz, nër trena tjede. Në më thonë, Facebooki, nësa o, vajt 20% mirë, 80% okes. Me fol drejt në tash. A ti zuke bergjit, s'mon mirë, me oj qefin. A i përne me fiton. A e ka mendu një pun të mirë, a ma tash njerëzit pëse e këtë shpërdorin. A ma edhe ata mundën me regullu. Mundën me regullu, për shembol, me i bloku. Facebooki si regulluat. Vesh blokoje fotot, që më s'kenë mundësi njerëzit me që dhe me foto, blokoj videot në përmet Facebookit edhe veç me qkujtme. Me qkujtme njësa të du shaju, dhe me thonë minimum mundët me qenë e keqë. Ama foto sa të dush, njerëzit e kam njëse e qiko, ose fejmën o folë si djallë. A i djallë o bëmë fejmën atje. A i të mërë vëzë, vala katastrofë, pasha Allah i katastrofë. Mendojnë që Facebooki ma shumë të nga bo problem, si popull, jo vetëm neve, për këtë botën, se sa hajtë. Që janë edhe dy pyqet fundit, pse qafirat e sëmdojnë botën? Olajnë... Si pyetje, du më thamë, pse forësat e mdoja më botë, pse qafirat... Që dhe, unë e mboj mend në vitin 1967, se mboj mend, për e kam lezu, se s'kam qenë ato, për se e gabi me Nisa, se e mboj mend, du më thamë, gëzonja, më s'ki gëllë ozjo dhe ti në e mboj mend të aso që jam lezu, 1967, po lufta e ditë që ka bo Egjipti, Siria bashkë kundra Izraelit, në atë vendin e quajtur Sina, geografimi, së këri këni mësullë, kur kanë gjetë në tenka të jahudive, të qifutve, ashtu versetet të vratit, të djatës e vjetër, ndërsa në tenka të muslimanëve kanë gjetë foto, në falë një nudo të grave huja. Se ka shku në luftë edhe pak t'i shohë edhe pak t'i me bo me vdek, bire të dhej se t'i i pa ato. E ta, se do me vdek t'i i pa ato, atër e humbë luftën. Edhe në Egjipte e humbë edhe ketë sundimin e botës. Se muslimanë, kur t'bohën drejt, kur t'letëzojnë, kur t'studiojnë, kur t'mësojnë, kur t'organizohën, kur t'bohën bashkë, atër kanë me sundu botën. Ama deri sa, muslimanë janë përqavë, muslimanë janë dikun ditur e dikun pa ditur, muslimant janë të pa organizum, muslimant janë të pa më shirëshën dhe vëtë veti, në muslimant të pares nuk respektohen dhe vëtë veti, atër ma mirë në të audhej që botën Merkeli se sa unë. Nëse e kam keqë, fuj. Ose, pyetja e fundit, a kanë dënim dhe qëfar dënimi kanë ata të cilët tërë natën rinë në kafe e nuk bëjnë namaz? Valla, ata nuk dënohëm se rinë kafe, kanë më dënohëm se s'falën. Se ka njerë që rrinë kafe, djetë natën, sa në punë, ku e djetë, sa nga djetë punë, nuk ka djeli keqë. Ama, fëthirë e zanë, shkon e falë, akshamin gjami, këthejt prapë, domina. Shkon jasi, këthejt prapë, shef futbal. Në me thonë, nuk mund të shmi thonë ti që i ka me i në gjenem, se s'ka pëndër i të keqë, po s'ka ku shkon, e ma mi që atin qajtore me ndrejt me shokë, se sa me dalë, me shku në për vend e ndë, me ma problematiket që të sjellin pas e droke e loj problemi. A aj që rrinë në qëtorë dhe nuk falët, aja tërë e ka humpë dhe vetë vetën, edhe familjen, e mërzit babën, e mërzit nonën. E mështë lasim që e hidronë Allahu subhanu tala. A njeri ju mësë ke që e ka, kur Allahu hidrohet na. Allahu inshallah nuk na hidrohet në. Se valla kur në hidrohet Allahu më zanena kritë bota mu që më ka, nuk ka mësi me të nimu. Inshallah Allah na uzan. Edhe të gjithë se bashku në gjennet të qënë, falim e dhejë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.